dalim të lëngjemi gati. Hapur, hapur e ke programin, orë nëse. Live do të nxjerrni ju? Po, live do ta nxjerr. Vazhdo, vazhdojmë. Vazhdojmë pyetjen. Hajde, kur ndodhi ngjarja? Ngjarja, unë jam kryeplaku i fshatit. Ngjarja ka ndodhur nuk e gjatë natës, do me sot në bas dite më kanë marë në telefon një djale këtu nga progri dhe më ka thënë ajte se ka ndodhur një ashtu. Me një herë kam lemëruar policinë, policia ka ardhur në moment, kam bërë ekzaminimet, kam lemëruar ata shefat e krimeve tërë dhe familia ishte, këto ishte një plaka me gjithë nusen, bashkë jetoni ka vite bashkë, ajo e mbante, ishi familje mirë, ishi fa njerës të... Po, autorin, për qëfar motive, qëfar motive, qëfar cilat kanë qënë motive? Motivet, nuk e di motivet, se për asuje se ne... Me se merëshe autori dhe lajti, me qëfar merëshe? Autori kujt? Autori ngjarjes, i akuzuar. Unë akoma nuk e di kush autori ngjarjes, i akuzuar. Ali Zili si pas policisë, me qëfar merë në fshatë? Ali Zili vinte bënte dru në malë, dhe i shiste për bukën e gojës. A është vërtet që dy të moshuarave autori ju ka shitur dru disa ditë më parë dhe nuk ka marrë? Unë nuk e di që autori ti ke të shitur dru disa ditë më parë atyre. Në qoftë se ti ke të shitur dru do ishin atje të paprera, ose në qoftë se do ti ke të shitur dru atyre, do ke të vajtur dikush që ti ke të prerë, në qoftë se janë dru të prera. Në kupton? Ka dru? Në obor ka dru. Atëherë, mos ka pritur vajza, mos gardhur vajza nga Greqia njërës prej... Po, njërë nga këto mund tjetë arsyeja që vajza ka ardhur disa ditë më parë nga Greqia, dhe për arsyeja se ka ardhur vajza, për leka, për nuk e ti... Atjer autori, bashkë autori mos ka shkuar, ti kërkoj leket e druve të prera që i ka shqitur të dy zonjave? Nuk e di edhe mundet, këte gjë nuk e dim. Si gjithë e trupa? Ne, unë me të marrë njoftimin nga këmshinte, njëra lemëroj policinë, dhe në prezencë të policisë, kemi vajtër bashkë, nuk kemi urbën, nuk lejon të policia, dhe njëra viktime plaka, që ishte rreth të 60-tave, ishte në koridor, e shtrirë, dhe nusja e saj ishte brenda në dhomën ku rinin, e shtrirë dhe e gjakosur. Ishin përleshur në obor me këqyrjen e parë që kemi bërë, kemi parë që ishte telefoni, dhe një protezë dhembësh në yrje të portës e saj. Pastaj në koridor ishte plaka dhe në dhomë ishte nusja e saj. Autori, si të fshatarët e tjerë, pa, do me thënë, të varfër dhe punëtorë që vini punonin në rëzonin dru. Ashtë dënuar me stadion njerë tjetër për ishte zënë në familje, do me thënë, për problemen, për dhunë në familje, me të jemen me këta, me kaqë sa di unë njerë.